Tip TV, kanali më i ri për fëmijë, starton transmetimin më 10 tetor në platformën toksore dhe satelitore Tring Digital. Ky kanal i ri për fëmijë do të sjellë një programacion të larmishëm në telefilma, filma e seriale të animuar për moshat nga 5 deri në 14 vjeç. Me Tip TV, Tring Digital synon të plotësoj kërkesat e fëmijëve të kësaj grup moshe gjithnjë në rritje, për argëtim, kulturë, art, informacion, kinema e tjerë. Si dhe të sjell frymën e Tring që konsiston në sa më tepër emisione të karakterit edukativ, argëtues, kreativ dhe funksional. Tip TV do të jetë një portë komunikimi me botën, që të gjithë prindrit do të mund të hapin pa frikën e përhershme se ajo çka do të shohin pasaj mund të jetë dëmshme për fëmijët e tyre, për zhvillimin mendor e intelektual të tyre. Pika më e fortë e Tip TV, pa e lënë jashtë kurse si gjithë pjesën tjetër të programacionit, do t'jenë padyshim emisionet edukative, argëtuese, hapësira për të gjitha llojet e talenteve, interesave apo pasioneve të çdo fëmije, të gjitha të prodhuara nga Tring Digital. Kështu do të vijojë tashmë në Tip TV emisioni mjaft i ndjekur nga fëmijët, artist Akfak, i cili këtë sezon të ri televiziv vjen me të tjera surpriza. Shumë ide, shumë këshilla, shumë sekrete për artistët e vegjël, që u pëlqen të bëjnë vepra të mëdha me duart e tyre të vogla. Xhaxhi Piktori dhe Poku do të vazhdojnë të mësojnë dhe të bëjnë për të qeshur të gjithë fëmijët. E për më tepër, artistët e vegjël do të kenë një hapësirë më shumë dedikuar pikërisht atyre. Tring Art Club që tashmë ka hapur dyert për të gjithë fëmijët në Crystal Center. Një tjetër emision që starton në Tip TV është Hip Hop Show, një program ku të gjithë do të kenë çfarë të mësojnë. Numrat, vjershat, gjëgjëzat, këshillat për shëndetin, të veçantat e çdo shteti, fenomeni, bota e pafund e kafshëve e tjerë, do të vinë nëpërmjet humorit të dy lepurushave shumë i stres, hip dhe hop. Për adhuruesit e muzikës, çdo ditë emisiona I Love Music do të sjellë më të mirat e momentit, këngëtarëve apo rrymave të ndryshme muzikore. Dhe për gjenit e vegjël, superhero quiz, quizi me formën më të veçantë televizive të prodhuar deri tani. Superheroinve të vegjël do të duhet të vënë në provë dijet e tyre përball një kundërshtarje pak të zakonshëm. Tip TV është televizion që synon të mbajë para ekranit dhe vëllain e vogël, edhe motrën e madhe, apo e kundërta. Sigurisht mes fashave televizive të dedikuara dhe të studiuara katërcifërisht. Tip TV është një televizion për fëmijët në pjesën më të madhe i bërë nga vetë ata. E thënë me fjalë të tjera, kemi punuar fort. Madje Gjerasin të falenderoj të gjitha departamentet për punën e palodhur për të nxjerrë një kanal ndryshe. Një kanal ku çdo fëmijë mund të gjejë vetveten, ku nëse të pëlqen muzika, ti ke mundësi ta dëgjosh, ku nëse të pëlqen të humori apo të argëtohesh, është e garantuar që do shkrihesh së qeshuri, ku nëse të pëlqen informacioni, ti ke hapësira të dedikuara për ta marrë atë, dhe padyshim nëse ty të pëlqen dhe guxon gjithashtu që të vësh në provë dijet e tua, padyshim që në Tip TV mund ta bësh, sepse Tip është një kanal për çdo tip. Forma se si ky kanal do të vijë tek fëmijët shqiptar është tërësisht e re, e freskët dhe origjinale. Do të jenë ata që do t'i japin zë, figurë, duke i dhënë jetë kanalit më të dashur të tyre. Departamenti i prodhimeve për fëmijë premton të tjera krime në një të ardhmë të afërt dhe emisione mjaft interesante si Dangerous Area, Mr. Mouse, Erdhën shkronjat e tjerë. Tashmë fëmijëve shqiptar në mbar botën nuk u mbetet gjë tjetër, veçse të presin ditën e hënë për të parë një kanal sipak të tjerë, Tip TV, vetëm në platformën Tring Digital.